Qyteti i Shkodrës duket se i kanë gjetur shumë ambasadores së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë i ri Kim. Pasi u fotografua në një dyqan rrobash ku uljet shkonin në 50%, Kim shfaqet në një mbrëmje shkodrane. Ajo është filmuar duke shijuar gatimet shqiptare, verë dhe bisedën e këndshme të dy zonjave të tjera në krah të saj dhe në sfond dëgohet kënga e famshme e Dehun Jam. Vizita e saj në Shkodër është një ndër të shumtat në mbar Shqipërinë. Vet Kim është shprehur më herët se i pëlqen të udhëtojë në vendin e shqiponjave e me sa duket i ngjit muhabeti shumë me vendasit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.